Qendrën Kulturore Aleksandër Mojsiu në Kavaj me rastin e përfundimit të lëndës së abetares, nga nxënësit e klasave të para është bërë një festë. Me këtë rast mësuesit dhe nxënësit kishin përgatitur një program argëtues me vjersha, këngë dhe kërcime. Spektatorët në sallë ishin tepër entuziast për këtë program, sepse ishte i përgatitur si vetë fëmijët, të pafajshëm e të çlirët. Me këtë festë fëmijët përcollën një libër shumë të dashur për ta, por ata e zëvendësojnë me një libër tjetër po aq të dashur, Leximin, i cili do t'i shoqërojë për shumë kohë. Kjo festë ishte organizuar nga shkolla Tre Dëshmorë dhe merrnin pjesë dy klasa të para nën kujdesin e mësuesve, të cilët uruan nxënësit dhe prindërit për fëmijët që po rrisin. Me përfundimin e abetares, shkolla Tre Dëshmorëve, dy klasat e para, organizojnë këtë festë tradicionale, festën e abetares. Ju uroj të gjithë fëmijëve, të ftuarve që na kanë marrë pjesë në këtë festë, gëzuar, gëzuar, gjithmonë gëzuar. Dhe të një gjë tjetër që kanë me vërtet fëmijë të mrekullueshëm. Por ajo që binte më shumë në sy në këtë festë ishte se merrte pjesë vetëm një shkollë dhe dy klasa të para. Duket se shkollat të tjera ose i kanë organizuar festat në ambientet e shkollave ose nuk kanë bërë organizime për këtë ditë. Në sallë kishte prindër e gjyshër të fëmijëve, të cilët mallëngjeheshin nga pasardhësit e tyre, duke parë tek ta të ardhmen, e cila me këta fëmijë do të jetë edhe më e mirë.